Duket se kryetarët e bashkive i përkasin shtresave më të pasura në hierarkinë e zyrtarëve publik në Shqipëri. 46 kryetarë bashkisë zotrojnë në total 317 prona të patundshme, me një mesatare prej 7 pronash për secilin prej tyre. Të dhënat vijnë përmes portalit Open Data Albania, e cila ka analizuar strukturën dhe vëllimin e aseteve të patundshme që zotrohen nga kryebashkiakët e zgjedhur për mandate drejtuese 2015-2019. Nga këto 317 prona, 141 rezultojnë të jenë banesa, 50 troje, 46 toka bujqësore, kullota dhe pyje, 72 ambiente shërbimi si dyqane, zyra dhe parkingje. Rezulton se janë vetëm 2 kryebashkiakët që deklarojnë që nuk kanë asnjë pronë të patundshme në nëzotrim apo pronësi. Numri i kryebashkiakëve që kanë 0 deri 3 pronat patundshme është 15, me 4 ose 5 pronat patundshme rezultojnë 14, me 6 deri 10 pronat të patundshme 9 kryebashkiakë. Sipas kësaj analize të Open Data Albania, rezulton se 6 kryebashkiakë kanë më shumë se 10 prona të patundshme në nëzotrim dhe pronësi individuale, familjare apo të regjimit martesor. Këta kryebashkiakë janë Basir Çupa, Bashkia Klos, Eduard Kapri, Bashkia Pogradec, Fiqëri Ismaili, Bashkia Vlorë, Gjon Gjonaj, Bashkia Puk, Majlinda Bufi, Bashkia Roskovec dhe Tonin Marinaj, Bashkia Malsie Madhe. Këtu mund të vendosej edhe kryebashkiaku Vangjush Dako, i cili ka deklaruar si pronë të vetme një pallat 11 katësh. Përsa i përket vlerësimit në të holla të pasurive të patundshme, rezulton se 25 kryebashkiakëve deklarojnë për pronësi me vlerë nën 50.000 euro, 10 kryebashkiakëve deklarojnë se zotrojnë 50 deri në 100.000 euro prona dhe janë 11 kryebashkiakë që zotrojnë prona me vlerë mbi 100.000 euro.